Kam frikë se ne nuk do të përfundojmë dot në datën 17 procesin. Timi i numrit kontrolleve na ka çuar në një shtyrje të afatit të shpërndarjes së zarfave për votuesit e jashtvendit, por gjithsesi në rastin më ekstrem brenda kësaj jave ta përfundojmë procesin e dërgimit të fletëve të votimit. Mund të prodhoheshin edhe 1000 zarfa për një zarfa B për një votues. Zarfi B e merr vlerën kur futet në sistemin e KQZ-s. Pra kur ne e skanojmë zarfin B, atëherë ky zarf merr vlerën që do duhet të ketë. Dhe nëse një zgjedhës për një zgjedhës është printuar më shumë se një zarf B, në sistemin e KQZ-s ngarkohet vetëm njëri. Do të thonë sa herë që ti mund ta skanosh 1000 herë, vetëm një dhe sistemi të lajmëron që këtë zarf ti ke skanuar. Nëse votuesit nga jashtë do duan ta shesin, ta blejnë, ta tregojnë është çështje tyre. Do të thotë që kanë llogaritur edhe pasojat penale për një rast të tillë. Por nëse do të rezultojë dhe do të ekzistojë mundësia që një fenomen i tillë do të evidentohet, të themi, do të ketë sanksione të rënda penale që shkojnë me 3, 4 apo 5 vite burgim.